Horoskopi ditor, data 28 janar 2024, parashikimi yjeve. Shenja e parë, dashi. Mundësitë kreative për të fituar para ka të ngjarë të vinë përmes internetit ose ndonjë rrjeti tjetër social të bazuar në kompjuter me të cilin jeni të përfshirë së fundmi. Përqafoni çdo mundësi kur të përdorni aftësitë tuaja artistike, profesionale dhe teknologjike, mësimore dhe imagjinative. Kjo do të thotë që do të keni shumë prioritete. Demi. Për ju të dashur Dem, është parashikuar se veprimet që ndërmirni sot mund të bezdisin ndjeshën dikë tjetër në vendin tuaj të punës. Gjendja shpirtërore e njerëzve të tjerë do t'ju pengojë për ju dhe punën tuaj. Kjo nuk është një arsye për të ngadalësuar apo të ndryshuar dhe kursin. Pa u mbrokov ju e me shenjën tjetër zodiakale, Binjakët. Një qasje kreative të dashur Binjak dhe inovative është pikërisht ajo që ju nevojitet për të korrigjuar vështirësinë e sotme në vendin tuaj profesional të punës. Nuk ka kuptim të përpiqesh të varesh nga zgjedhjet e vjetra, por duhet të keni një zgjidhje e cila do të jetë drejtuar me të njëjtat probleme si të vjetrat, por me një fokus më të ri. Gaforia. Për ju të dashur gaforë, dikush ka të ngjarë që t'ju fërkojë në një mënyrë të gabuar dhe në një mënyrë agresive. Mos e joni që ky person t'ju mashtrojë. Ai ose ajo mund të dalë në fakte të egra për t'i përdorur kundra jush, në fakt duhet jeni vigjilent në lidhje me këto veprime. E rëndësishme është që nga krahu i botës profesionale jeni deri diku të stabilizuar, keni një të ngjarë që të keni shumë ato dha parash nëpërduar, por duhet të dini ti kurseni ato. Luani, mendimi juaj është i duri në një objektiv i cili në fakt është shumë i rëndësishëm për ju, por përqendrimi juaj lë për të dëshiruar. Lë shumë për të dëshiruar në fakt sepse idetë tuaja janë të mira, por zbatimi i tyre nuk është aq i mirë. Bëni çmos për të fokusuar dhe zbatuar në idetë tuaja të mira. E rëndësishme është që të keni besim më shumë në vete në hapat që zgjidhni të ndërmerrni. Thonë kjo vjen me Virgjëreshën, për shenjën tuaj zodiakale se çfarë parashikohet pikërisht në këtë ditë, sepse në fakt gjendja juaj luftarake ka të ngjarë t'ju largojë nga puna që e cila në fakt të duhet bërë. Ndoshta zemërimi i mbetur ka një debat të fundit dhe sot është pikërisht dita që duhet t'i lësh të pabalancuara dhe në botën përreth duhet shikoni. Peshorja. Dëgjoni imagjinatën tuaj të dashura peshore, të shpenzosh pak kohë për të bërë zhgaravina në një tavolinë mund të frymëzojë ide të reja dhe brillante, të cilat do të ndihmojnë në vendin tuaj profesional të punës. Përdorni kreativitetin dhe krijimtarinë tuaj për të arritur suksesin që ju dëshironi dhe do të keni një sukses të garantuar. Akrepi, për ju të dashur akrep, nëse keni mundësinë të futeni në dizajnin grafik ose në një art tjetër, shkrim tjetër të lidhur me kompjuterin, tani është koha për të ndjekur këto lloje të punës të botën tuaj profesionale. Duke vepruar kështu, keni për të sjellë shpërblime të mrekullueshme financiare dhe shpirtërore. Është momenti për të marrë disa hapa të cilat janë shumë të sigurta në rrugën dhe segmentin tuaj profesional. Shigjetari, ju do të keni sukses vetëm nëse jeni në gjendje që të punoni në mënyrë konstruktive me vlera tradicionale dhe strukture që tashmë ekzistojnë. Nëse përpiqeni të rezistoni konstruktivitetit aktual, atëherë do të gjeni veten në vështirësi të cilat janë të mëdha. Por ju, si shenjë zodiakale, në këtë datë do të jeni me më shumë rëndësi për familjen tuaj dhe botën familjare shpirtërore. Britsjapi, shenja më punëtore e zodiakut. Forca juaj fizike është në kulm, duke dhënë një qëndrueshmëri dhe stabilitet shumë të madh në vendin tuaj dhe frymën profesionale. Vetëm sigurohuni që kjo energji të mos harxhohet me debate dhe me njerëzit e tjerë. Nëse e përdorni energjinë tuaj të kanalizuar dhe të pabesueshme në mënyrë shumë konstruktive dhe të bindëse, ju mund të arrini shumë. Ujori, mënyra më e mirë e veprimit tuaj është të qëndroni të disiplinuar. Të tjerët do t'ju tundojnë që të keni skema të pasurimit shumë të shpejt, por kujdes nga çdo gjë që ofron shpejt shpërblime të mëdha. Një tatpjet e madhe mund të ketë gjithashtu dhe pasoja. Këto lloj marrëveshjesh vijnë me rrezik shumë të madh, kërcënues dhe të destabilizueshëm për të ardhmen. E 12-a zodiakale, Peshqit. Jeni kapur me një konflikt vështirësie si brenda vetes, por ashtu edhe me mjedisin dhe njerëzit dhe çdo person në habitatin përreth jush. E rëndësishme është që ju ndjeni stresin nga të gjitha anët dhe një element tjetër dhe kjo ndodh që ta bëj të vështirë që të ndërmeni një hap të shëndosh, qoftë për familjen dhe karizmën tuaj që në fakt është shumë për tu admiruar. Qëndroni të gatshëm të përjetoni emocione të mëdha në aspektin romantik.